Gjermania zë një peshë të rëndësishme në valën e madhe të emigrimit të shqiptarve, qoftë për largimet për një vend pune, kushte më të mira jetese apo dhe studime. Sipas shifrave zyrtare të ambasadës gjermane, qytetarët e larguar me viza pune janë dyfishuar vitin e kaluar në mbi 6500 individ, ndërsa rreth 1745 të tjerë e ndoqën në ëndrrën gjermane përmes kërkesave për azil. Megjithatë, përballja me jetesën gjermane nuk përkon gjithmonë me pritshmëritë, sipas juristit Rafael Tothe, i cili prej shumë vitesh ndihmon në Gjermani qytetarët shqiptar me informacionet e duhura, të shumtë janë ata që befasohen nga kostot shumë më të shtrenjta se planifikimi. Për sa i përket kostove të jetesës, nuk janë të ulta, janë shumë të larta, sidomos në fillim, fillimet janë vështira. Normalisht nëse një pagë minimale ose një pagë diçka normale kur vihet në Gjermani mund të jetë ke 2000-2200 euro bruto në muaj. Neto shkon ke 1400-1600 euro, por edhe pse duket një shumë e madhe, nuk është shumë sepse nëse do merrni një banesë, banesat fillojnë edhe ato më të voglat nga 500 deri në 800 euro në muaj. Por në zona të shtrenjta, siç është për shembull zona e Bajrit, mund t'i kalojnë edhe 1000 euro. Kështu që në fund nuk ngelet pothuajse asgjë. Nëse e krahasoj me rajonin, Shqipëria qëndron e parafundit për emigrantët me viza të rregullta, teksa këtë renditje kryeson Serbia, kjo sepse një pjesë e shqiptarëve i drejtohen tregut të zi për të evituar taksat që janë tepër të larta për ata. Ndoshta nuk mund të kenë qenë informuar që taksat janë kaq të larta, ndoshta mund të kenë qenë pak më pak të informuar dhe kanë shpresuar që do të ngjelet pak më shumë, por nëse kryen veprimet ashtu siç duhet, këto taksa në fund të vitit, një pjesë e tyre mund të kthehen mbrapsht. Prej 1 qershori të këtij viti shqiptarët e kualifikuar mund të udhëtojnë drejt Gjermanisë edhe pa një kontratë pune. Në rast se një person ka të drejtën të vinë në Gjermani dhe të kërkojë një vend pune në Gjermani dhe nuk është i detyruar që në Shqipëri të kërkojë një kontratë pune, sepse si mund të kërkosh një kontratë pune në një vend tjetër kur nuk e njeh? Pra shumë vështirë. Nëse ato kanë mundësinë të vinë, të rrinë 1 muaj, 2 muaj, 3 muaj, ndërkohë mund të bëjnë edhe një kurs gjuhë dhe ndërkohë mund të shohin jetesën në terren. Pra mund të shkojnë dhe të prezantohen dhe të kenë mundësinë ndoshta në sektorin të cilën ato janë të kualifikuar të marrin një kontratë pune në vendin ku ndodhen. Sipas të dhënave zyrtare të qeverisë gjermane, profesionet më të kërkuara aktualisht në treg janë mjekët, infermierët, punonjësit e transportit, punëtorët e ndërtimit, por dhe inxhinierët dhe specialistë IT-së.